Në ditarin orës 13, ndër të tjera ju ftoj të ndiqni. Ngërçin kushtetuese dhe reforma zgjedhore kanë qenë në fokus të tryezës që presidenti Meta pati me opozitën jashtë parlamentare. Në njoftimin për mediat pas takimit, presidenti thekson se nuk do të lejojë askënd të neutralizojë kompetencat. OSBE mbledh tryezën e dytë për reformën zgjedhore ku diskutua financimi i partive dhe fushatave elektorale. Damian Gjyknuri tha për aty CNN se mirëpret çdo propozim nga Partia Demokratike. Ministrat e jashtëm të BE-s diskutojnë sot mbi propozimin e Francës për reformimin e procesit të zgjerimit. Brukseli është skeptik, ndërsa Gjermania kërkon që propozimi të mos ketë ndikim tek çelja e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Zonja dhe zotrinj, ju përshëndes, mirë se vini në ditarin e orës 13 këtu në A2 CNN, ku mes të tjera zhvillimeve të rëndësishme të ditës veçojmë. ISIS po ringrihet, paralajmërimi frikshëm vjen nga shefi i shërbimeve sekrete të Irakut. Ai tha për CNN se krerët e ISIS janë strehuar në Turqi dhe se grupi po u kërcënon të lirojë 10 mijëra luftëtar nga kampet siriane. Donald Trump përmbys politikën 40 vjeçare të Shteteve të Bashkuara dhe nuk i konsideron më si të palishme kolonitë e shtetit izraelit në Cisjordani. Vendimi ekzalton Izraelin dhe zemëron Palestinën. Zvicra dhe Danimarka janë skuadrat e radhës që u kualifikuan në finalet e kampionatit evropian. Përfaqësuesja Helvete shkatërroi 6-1 Gibraltarin, ndërsa Danimarka është skuadra tjetër e kualifikuar në grup. Dalimi më gjërësisht tek zhvillimet më të rëndësishme të ditës deri në këto momente. Presidenti Meta i nisi takimet mbi situatën në vend me një diskutim 90 minutash me opozitën e kryesuar nga Lulzim Basha. Zyrtarisht, presidenca njofton se kreu i shtetit i njohu të gjithë pjesëmarrësit në takim, atë që e cilëson situatë dramatike të sundimit të ligjit dhe veçanërisht me zbatimin e njëanshëm antikushtetues të reformës në drejtësi, aktualisht e lidhur me gjykatën kushtetuese. Në njoftim thuhet se presidenti theksoi se nuk do të lejojë askënd të neutralizojë kompetencat e presidentit të Republikës, siç ja njeh kushtetuta e vendit dhe se do të ndërmarrë çdo veprim për të ndaluar këtë puç kushtetues. Burimet thanë se tek këto veprime kreu i shtetit përfshin edhe shpërndarjen e parlamentit. Nga ana tjetër, kreu i shtetit përshëndeti hapat e ndërmarra nga opozita për miratimin pas një vonesë të reformës zgjedhore. Meta mbështet edhe kërkesën e opozitës për zgjedhje të parakohshme, të menjëhershme me qëllim, siç thuhet në njoftim, kthimin e legjitimitetit të munguar Kuvendit të Shqipërisë dhe rivendosjes së dialogut politik në institucione. Pas opozitës, Meta ka planifikuar edhe disa takime, mes të tjerash me Këshillin e Ambasadorëve Shqiptar, një organizatë e bërë nga disa diplomat karriere në vendin tonë. Lulzim Basha tha pas takimit me presidentin Meta se u njoh me prova tronditëse të ndërhyrjes së kryeministrit në reformën e drejtësi për të kapur gjykatën kushtetuese. Por siç e theksuam, nuk është vetëm ky moment në fokus të takimit me kreun e shtetit. Klementina Cenkollari na njeh edhe më tej me qëndrimin e Lulzim Bashës në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Klementina, a kishte sintoni mes presidentit Meta dhe kryetarit opozitës sa i takon zgjedhjeve të parakohshme, por edhe mundësisë së shpërndarjes së parlamentit? Po Denisa, për herë të parë, në fakt edhe zyrtarisht përmes të deklaratës së lëshuar nga institucioni i presidencës dhe komunikimit që pati kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, ka një unison të institucionit të kreut të shtetit dhe të opozitës së bashkuar sa i përket nevojës për të pasur sa më parë zgjedhje të parakohshme. Zoti Meta, sikurse informohej në njoftim, kishte mbështetur qëndrimin e opozitës së bashkuar për të pasur zgjedhje të menjëhershme të parakohshme parlamentare si një mënyrë për të rikthyer situatën aktuale në normalitet dhe me të njëjtin qëndrim u shfaq edhe zoti Lulzim Basha përpara gazetarëve kur deklaroi se tashmë nuk ka më asnjë alibi nga ana e mazhorancës për të bërë të mundur kërkesën e kahershme dhe që nxori në fakt edhe jashtë kuvendit opozitën e bashkuar atë për të pasur sa më parë zgjedhje të parakohshme parlamentare dhe vendore në të njëjtën kohë. Zoti Lulzim Basha gjithashtu
qëndroi në të njëjtin argument edhe lidhur me gjykatën kushtetuese, pra në të njëjtin linjë me presidentin e Republikës, kur deklaroi se po tentohet të bllokohet funksionimi normal i saj dhe kur nënvizoi se për opozitën është e rëndësishme që sa më parë të jetë funksionale sipas kushtetutës gjykata kushtetuese, sikurse edhe SPAK. Çështja e dytë që u diskutuar në takimin për 1 orë 30 minuta të zotit Meta me opozitën e bashkuar ishte çështja e reformës zgjedhore, kur presidenti i Republikës ka kërkuar impenjimin e tyre të drejtë për drejtë dhe me propozime konkrete për reformën elektorale dhe përgjigja nuk ka vonuar. Zoti Lulzim Basha deklaroi se brenda javës së ardhshme dhe siç thon burimet brenda të hënës do të bëhet publike platforma me amendamentet që ka përgatitur opozita e bashkuar për sa i përket rishikimit të ligjit zgjedhor. Por më shumë juftoj të ndjekim deklaratën e zotit Lulzim Basha pak më herët. Gjatë takimit me presidentin Meta u njohëm me prova tronditëse të asaj që e kemi ditur dhe thënë dhe më përpara, të ndërhyrjes flagrante të kryeministrit vendit në procesin e reformës zgjedhore dhe konkretisht në procesin e emërimit të gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese. Këto prova dhe fakte tronditëse vërtetojnë se qëllimi vetëm i këtij kryeministri dhe kësaj qeverie është jo zbatimi i reformës në drejtësi, por kapja e institucioneve të drejtësisë dhe në veçanti kapja e gjykatës kushtetuese. Çështja e dytë që kemi diskutuar është domosdoshmëria për zgjidhjen e krizës politike. Javën e ardhshme, opozita bashkuar do të konkretizojë produktin e saj, që është dokumenti strategjik për reformën zgjedhore, në amendamente përkatëse në të gjitha ligjet për ndërhyrjet e nevojshme në këto ligje, pra propozimin e plot për reformën zgjedhore, për opozitën dhe për shqiptarët nuk ka dhe nuk mund të ketë asnjë alibi për të vonuar zgjedhjet e parakohshme parlamentare dhe zgjedhjet vendore kushtetuese në të njëjtën ditë, si rrugdalja e vetme nga kriza. Ndërkohë, Klementina, kryetari i Partisë Demokratike, zoti Basha, ka pritur nëse lidhe ambasadorin e Bashkimit Evropian në Tiranë, zotin Soreka, cili ka qenë fokusi i këtij takimi. Po Denisa, situata e krijuar me gjykatën kushtetuese dhe çështja e reformës zgjedhore, sikurse konfirmohet, kanë qenë temë diskutimit për më shumë se sa 35 minuta që pati kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha me ambasadorin e Unionit Evropian në Tiranë, zotin Luigi Soreka. Kujtojmë që për çështjen e gjykatës kushtetuese, zoti Soreka është fajsuar një ditë më parë nga presidenti i Republikës se edhe ai ka përgjegjësinë e tij lidhur me situatën e krijuar në këtë institucion, por edhe me në me disa prej çështjeve të reformës në drejtësi. Në fakt, pas takimit nuk pati komente për gazetarët, por nga ana tjetër kujtojmë që për Bashkimin Evropian situata e krijuar me gjykatën kushtetuese mund të marrë zgjidhje nëse institucionet shqiptare i drejtohen sërish Komisionit të Venecias. Faleminderit, ishte në këtë raportim për zhvillimet politike të ditës kolega Klementina Cenkollari. E njoftoi që ditën e premte, ndërsa sot presidenca saktoson se në orën 14:30 do të depozitojë në prokurori kallëzimin penal për kreun e Këshillit të Emërimeve Ardian Dvorani. Sipas kreut të shtetit Ilir Meta, Dvorani ka shpërdoruar detyrën duke kryer një akt antikushtetues lidhur me procedurën me të cilën ju përcolli institucioneve listën me kandidatët për plotësimin e vakancave në gjykatën kushtetuese. Duke cilësuar si shkaktarin kryesor për ngërçin kushtetues, Meta nuk kurseu akuzat ndaj kreut të KD-s, duke deklaruar se përzgjedhja e emrave për në kushtetuese po bëhet në mënyrë mafioze, ndërsa Dvorani e cilësoi një ushtar të verbër të partisë. Presidenca ka paralajmëruar se së bashku me kallëzimin penal do të depozitojë edhe një video në të cilën faktohen shkeljet jo vetëm të Dvoranit, por edhe të zyrtarëve të tjerë. Kritik ndaj Këshillit të Emërimeve në drejtësi nuk është vetëm presidenti, edhe avokati i popullit në gjetjet paraprake të raportit që po përgatit mbi veprimtarinë e KED-s vëren një mungesë të theksuar transparence sa i përket listimit të kandidatëve për në gjykatën kushtetuese. Avokati i popullit thekson se procesi vlerësimit të kandidatëve është bërë në mungesë të rësore të transparencës dhe vetëm publikimi përfundimtar i vendimit të miratimit të listave është përpjekur të përmbushë elementin e transparencës. Jo transparente, sipas avokatit të popullit, ka qenë edhe mënyra e dërgimit të listave pranë organeve të emërtesës.
Sa i përket rolit të kryetarit të KED-s, Ardian Dvorani, të cilin presidente e akuzon për shkelje të kushtetutës, avokati i popullit vëren se ai ka vepruar në mungesë transparence. Nuk pati asnjë njoftim publik për dërgimin në kohë të ndryshme të listave, edhe pse kjo u bën nga kryetari Dvorani pa një vendimarrje të Këshillit, vëren në raporti. Procedura ndjekur nga presidenti Meta për plotësimin e vakancave në gjykatën kushtetuese vë në pikpyetje parimin e shtetit të së drejtës. Ky është vlerësimi i Bashkimit Evropian shprehur përmes zëdhënëses Maja Koçiançiç, e cila i sugjeroi Tiranës që edhe për këtë ngërç ti drejtohet Komisionit Venecias. Edhe ambasadori BE-s Soreka i quajti shqetësuese zhvillimet e javës së shkuar. Bashkimi Evropian i sugjeron Tiranës të thrasë përsëri në ndihmë Komisionin e Venecias, këtë herë për të zgjidhur ngërçin e krijuar me plotësimin e vakancave në gjykatën kushtetuese. Në mungesë të një gjykate kushtetuese funksionale që mund të vendosë mbi këtë interpretim të papajtueshëm, rekursi për një mendim të Komisionit të Venecias duket si një zgjidhje efektive për ta trajtuar këtë situatë si një çështje me përparësi. Zëdhënësja e Brukselit Maja Koçiançiç në përgjigje të Euronews Albania i rikujtoi presidentit Meta se mos respektimi afatit 3 ditor dhe zgjedhja përtej 3 kandidatëve të parë sipas renditjes së KED-s ngrin pikpyetje mbi parimin e shtetit të së drejtës. Reforma në drejtësi e miratuar unanimisht nga Parlamenti me ndryshimet kushtetuese dhe legjislative të 2016-s, kishte konceptuar renditjen teknike nga Këshilli i Emërimeve në drejtësi, kufizimin e diskrecionit të organeve të emërimit me 3 kandidatët e parë më të kualifikuar, si dhe zbatimin e mekanizmit zhbllokues, pas skadimit të një afati 30 ditor, një interpretim që nuk i pranon këta element thelbësor të mekanizmit të emërimit, siç parashikohet në kushtetut dhe ligjet përkatëse, vënë në pikpyetje parimin e shtetit të së drejtës. Ambasadori BE-s Luigi Soreka i quajti shqetësuese situatën e krijuar. Java e kaluar u shënua nga zhvillime të rëndësishme dhe zhvillime shqetësuese. Mirëpritëm anëtarët e rinj të gjykatës kushtetuese që u zgjodhën. Ky është një hap i rëndësishëm përpara dhe ne e mirëpritëm. Tani i bëjmë apel të gjitha institucioneve shqiptare të përfshira që ta zgjidhin shpejt konfliktin mbi interpretimin dhe të sjellin qartësi mbi kompozimin e gjykatës kushtetuese. Soreka rikujtoi Tiranës se një gjykatë kushtetuese funksionale është e rëndësishme për të hapur negociatat e antarësimit me Unionin muajt e ardhshëm. Një tjetër zhvillim i ditës së sotme ishte edhe tryeza e Komisionit të Reformës Zgjedhore në drejtimin e OSBE-s, në cilën opozita u përfaqësua në nivel teknik, ndërsa ka njoftuar se javën që vjen do të paraqesë edhe draftin e vet. Por si është pritur ky draft dhe diskutimet dhe çfarë thon përfaqësuesit në kuvent, Marcela Karapanço ka ndjekur tryezën e sotme dhe na sjell detajet. Marcela, si e kanë pritur përfaqësuesit e opozitës dhe të majorancës në kuvent këtë draft? Është një draft i cili është konsumuar edhe brenda ambienteve me dyert të mbyllura ku përmbahet tryeza e dytë e thirrur nga OSBE, ku i pranishëm është edhe Ivi Kaso, përfaqësuesi i Partisë Demokratike, por edhe përfaqësues të tjerë në nivel teknik të opozitës së bashkuar, të cilët kanë deklaruar përmbajtje në një pjesë dhe propozimet që ata kanë përsa i përket vetëm financimit të partive politike dhe fushatës zgjedhore, pasi për këtë është tryeza e sotme. Sipas draftit që A2 CNN ka mundur të siguroj, drafti para prak dhe që pritet të ketë edhe ndonjë modifikim të vogël, me ndryshime të vogla për gjatë javës së ardhshme, kur do të bëhet pjesë e paketës të plot të draftit paralel për Partisë Demokratike dhe Opozitës Bashkuar për të publikuar për reformën zgjedhore. Pika kryesore e këtij drafti ka të bëjë me integrimin, përmirësimin dhe thjeshtësimin e kornizës ligjore përsa i përket procesit zgjedhor, dhe pika kryesore ku opozitarët jashtëparlamentarë ndalen është tek ndërhyrja ligjore që duhet të sigurojë një financim të partive politike dhe për zgjedhjet me 100% nga buxheti i shtetit, me qëllim, thot Partia Demokratike, shmangjen e financimeve private me burime të dyshimta. Paralelisht me këtë propozohet kriminalizimi i financimeve private. Këtë propozim, të paktën që është edhe kryesori për financimin e partive, mazhoranca e ka pritur e hapur, ka deklaruar që duhet të ketë një dokument të shkruar përpara për ta diskutuar dhe për të pasur mëtej
edhe një diskutim për të miratuar, pse jo edhe propozimin e Partisë Demokratike, por kjo mbetet ende në nivel të një deklarate të zotit Gjiknurin, ndërsa nga ana tjetër Ralph Gjoni ka qenë disi më i shprehur për sa kohë sipas tij ka një grop të madhe me financimet, ai e pranon këtë gjë në fushatat zgjedhore, por nuk është dakord që Partia Demokratike, pra një parti me prirje të djatha, të ketë këtë financim nga ana e shtetit dhe jo të lejohet tek privatët. Pas shpinës time vijojnë të kenë diskutimet prej më se 4 orësh Denisa Tryeza e thirrur e dytë nga OSBE-ja për financimin e partive politike, ndërkohë ju ftoj të ndiqni tani një pjesë të deklaratave të zyrtarëve të reformës zgjedhore. Janë duke u bërë disa propozime dhe sugjerime në lidhje me kufizime dhe shpenzime të fushatave zgjedhore, si dhe po jepen mendime në lidhje me projektet që ne kemi shfaqur në Komisionin e Reformës Zgjedhore, duke bërë de facto dhe një kritik apo sugjerime në lidhje me ato çka ne po miratojmë në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Megjithëse qëllimi i Tryezës është më i gjerë, është për të parë përtej fushatave zgjedhore dhe financimin e partive politike, pa përtej financimit të fushatave zgjedhore dhe çështjet e financimit të partive politike. Ka diskutime nga më ndryshme, problemet kryesore janë aspekti i raportimit, kufizimet në shuma, por mbi të gjitha dhe idetë e hedhura dhe kërkesa që kanë ardhur nga disa institucione ndërkombëtare për të kufizuar reklamat politike mbase edhe për të ndaluar fare ato. Pra është një çështje e cila është duke u diskutuar, ku po shikon pluset dhe minuset e të gjithë këtyre propozimeve. Demokratike ka kërkuar 100% financim nga shteti, të lutem. 100% financim nga shteti ka kërkuar Partia Demokratike. Diskutuar, ne Partinë Demokratike presim që të vijmë me propozime konkrete në procesin e reformës zgjedhore dhe natyrshëm në momentin që të shohim propozime të shkruara, se deri tash nuk kemi parë asgjë përveç deklaratave politike. Financimi i partive politike dhe i fushatave zgjedhore është ana më e errët e politikës shqiptare, është një vrim e zezë me qindra miliona euro të pa deklaruara, të pa monitoruara, të cilat duhet të kanalizohen në kanale zyrtare, tamam siç bëhet edhe në vendet e tjera evropiane. Ka pasur një propozim nga ana e opozitës e Partisë Demokratike, është folur edhe gjatë draftit që ata kanë punuar në seli për një financim nga shteti. Do ta mirëprisni ju këtë propozim? A duhet që financat e partive politike në fushata të jenë të akorduara nga shteti? Tani është e çuditshme se një parti që pretendon që është e djathtë propozon financim 100% nga shteti. Standardet evropiane dhe ndërkombëtare të suksesshme në botë imponojnë një ekonomi mikste. Pra një ekonomi, do të thoja, financimi gjysmë nga shteti dhe gjysmë nga donatorët privat. Unë personalisht nuk e mbështes këtë rekomandim ose propozim nga ana e PD-s, por jam i gatshëm të dëgjoj, jam i gatshëm që dora jonë si opozitë parlamentare të jetë e shtrirë nga të gjitha partive politike, dhe jemi të gatshëm që t'i dëgjojmë edhe në Komisionin Parlamentar për Reformën Zgjedhore. Ishte në këtë raportim të drejtë për drejtë, Marcela, në përfundim të Tryezës sigurisht do të na përcjellësh edhe të tjera detaje. Faleminderit. Do të mbetemi të flasim tek aktualiteti politik. Është bashkuar me mua në studio zoti Blendi Klosi, ministri i turizmit dhe mjedisit. Kënaqësi zoti Klosi që ju kemi në studio. Mirëdita, faleminderit juve për interesimin sa mund t'japi politika interesim për jetën e përditshme. Shumë interesante po të flisim për gjëra që kanë të bëjnë me jetën e përditshme, me problemet hallet të shqetësimit e njerëzve. Nuk është se nuk është shqetësim edhe kjo që diskutuam, por realisht më vjen mirë që kronika para ardhës ose transmetimi live vinte nga kuvendi ku po diskutohet reformat zgjedhore. Sa më vjen mirë, në fakt më vjen edhe më pak keq se u bë një jetë që flasin për reformën zgjedhore. Fjala zgjedhje është fjala më e përmendur besoj në transmetimet tuaja. Flitet një vit para zgjedhjeve, një vit mbas zgjedhjeve për procesin zgjedhor. Unë vetë kam qenë mbase 20 vjet përpara, 15 vjet përpara, 17 vjet përpara bashkëkryetari i Komisionit për bipolar për reformën zgjedhore në 2002. Edhe që atëherë diskutoj po i njëjta bisedë, do reformojmë sistemin, do reformojmë procesin, edhe gjithmonë humbasim në detaje dhe harrojmë që procesi zgjedhor është një moment që njerëzit kërkojnë të marrin zgjidhje dhe jo të bëjnë zgjedhje. Është një moment ku njerëzit kërkojnë të dëgjojnë programet e forcave politike, kërkojnë të dëgjojnë sepse një leadership është më mirë se një leadership tjetër, kush është ekipi që përfaqëson një ekip, dhe
reforma as nuk t'jep fitore në procesin zgjedhor, ose reforma zgjedhore, ose sistemi zgjedhor, as nuk t'jep humbjen. Ne jemi si Parti Socialiste në një fushat vërtet të shtunën. Ne kishim procesin e zgjedhjeve brenda strukturave të partisë, zgjedhëm delegatë e Kongresit, po ai në vetvete është një element, pra zgjedhja delegatë të Kongresit. Po gjithë procesi, pra rivlerësimi i strukturës partisë, rithirja e organizatave socialiste, vlerësimi i zgjedhjeve paraprake që shnuan zgjedhje kryetarëve të rinj të organizatave, por realizimi për herë të parë si asnjë gjë tjetër në Shqipëri i bashkëkryetarëve burra dhe gra, pra një ndarje perfekte dhe barazi gjinore maksimale në strukturat e Partisë Socialiste, edhe futja 30% të trimeve dhe zgjedhja e organizatave është një ushtrim i madh zgjedhor që ka të bëjë me forcë që përgatitet për zgjedhje. Pse them këtë? Se di pyetjet që besoj do keni ju këto pyetjet e debatit të përditshëm, edhe forcat politike harrojnë që të përgatiten, harrojnë të mendojnë që edhe zgjedhjet në qershorin e vitit 2021 që do ndodhin, i bie janë vetëm 18 muaj. 18 muaj për një forcë politike që do të marrë pushtetin, nuk janë asgjë për të përgatitur, për të parë strukturat, për të parë njerëzit, për të përgatitur programin, për të gjetur kandidatë e mundshëm për zgjedhjet e ardhshme, për të gjetur leadershipin, për... Dhe sërish palët po ju bën bashkë të paktën në një tryezë dhe për reformën zgjedhore vetëm ndërkombëtarët, OSBE-ja edhe në këtë rast, në tryezën e dytë. OSBE-ja, dakor më... Prandaj po them që është një debat i cili është i rëndësishëm, por është shumë i fragmentarizuar. Çfarë ndodh në realitet me rregullat të reja për procesin zgjedhor është shumë pak në ato çfarë ndodh ditën e zgjedhjeve. Është shumë pak. Dhe prandaj po them që ne si Parti Socialiste, dhe këtu besoj ndodh gjithmonë diferenca, ne merrem me përgatitje, e mendojmë ditën e zgjedhjeve sikur është nesër, sikur është sot. Po do merret me financimin, me draftet të reja. Po nuk e di, inshallah merren me organizimin. Ne kam parë që kryetari i Partisë Demokratike del në bisedë me qytetarët, mendoj që është veprimi më i drejtë i forcës opozitare, pra sa unë kam një eksperiencë modeste në politikë, që të merret me njerëzit, çfarë përfaqëson dhe kur po qëse do vinë pushtet, çfarë do t'ja. Ndërkohë që për zgjedhjet e kaluara, zgjedhjet qershore, kam qenë në këtë bisedë me ju disa herë, edhe e thonë materi që është shumë e rëndësishme që njerëz kuptojnë për çfarë zgjedhin. Dhe bojkoti çfarë fitoi? Fitoi një mungesë të Partisë Demokratike në të gjithë territorin. Nuk ka më asnjë kryetar bashkie në cilën të ketë një pikë referimi se çfarë mundoi Partia Demokratike, edhe nëse do kërkojë që të marrë pushtetin. Dhe në këto kushte është shumë e vështirë që të gjykosh mbi një model se çfarë do Partia Demokratike. Prandaj gabimet që ndodhin në vendimarrjet e caktuara politike mund nxjerrin partinë jo vetëm jashtë sistemit, siç ka dalë tani partitë e opozitës, por mund ta nxjerrin, mund ta fshin fare nga realiteti, pasi ne jemi në një proces si forca politike për të marrë votat e njerëzve. Dhe ne ditën e gjykimit e kemi ditën kur marrin votat. Ditën që nuk ke i votuar, pastaj mund të jesh në kronikën e televizionit, po nuk je në realitet. Dhe meqense nisëm me zgjedhje, me reformë zgjedhore, presidenti ka mbështetur edhe sot në takimin që ka patur me krerët e partive opozitare në presidencë për 90 minuta, idenë e opozitës të shkojmë në zgjedhje të menjëhershme të parakohshme parlamentare. Dhe ka kërcënuar gjithashtu edhe me shpërndarje parlamenti, edhe pse refuzon të shpjegojë më tej se mbi ç'baza e mbështet të presion. A i ka majoranca mjetet për ta sfiduar një ndërmarrje tillë të duke qenë që i kam kaluar dhe opozitën, edhe 2 herë opozitën, pushtetin, kam qenë që në proceset zgjedhore kanë data të caktuar, nuk janë data që janë me qef. Çdo forcë opozitare, edhe forca më e vogël opozitare, një forcë e krijuar sot, gjëja e parë që do të kërkojë është të shkojnë zgjedhje. Edhe forcat opozitare mund të mblidhen bashkë sa duan dhe të kërkojnë të krijojnë krizë parlamentare, të shkojnë proces zgjedhore. Është detyrë e opozitës. Detyrë çdo forcë politike është ditën e parë që dalin opozitë, ditën e dytë të kërkojnë të shkojnë zgjedhje. Por çfarë vlerë merr kur kanë dhe presidentin në krah? Po le ta kenë presidentin. Presidenti nuk është se tani po e fshe, si thua, dakordsinë me qëndrimet e forcave opozitare. Po kjo nuk do të thotë se kjo është se duan ata të shkojmë zgjedhje. Pse duhet të shkojmë zgjedhje? Por çfarë arsye opinioni publik qytetar shqiptar do duhet të shkojnë zgjedhje? Për çfarë? Kush është arsyeja? Ishim ne, Partia Socialiste, që i tha Partisë Demokratike dhe aleatëve se dalin nga parlamenti. Ishim ne, ishte Edi Rama që i tha forcave që mos u fusin zgjedhje lokale. Ishte vendimarrja e tyre dhe unë edhe këtu e kam thënë në televizion të tjera, unë personalisht nuk e gjykoj negativisht. Është një vendimarrje e tyre, një kërkesë për të ngritur tensionin, një mënyrë se si ata llogarisin forcën e tyre politike që duke bërë bojkot në të gjitha gjërat, ata mund të ngrenë opinionin publik pro tyre. Dhe kjo le ta vazhdojnë të betejë. Thash, 18 muaj nga sot janë shumë pak për një forcë politike për të përgatitur për të marrë pushtetin. Janë shumë pak. Realisht, ne kur ishim në opozitë,
punonim disa vite për të krijuar strukturën, për të testuar njerëzit, për të parë programin, çfarë do themi në këtë qarqë. Pra nuk merret kjo me del aty bën deklarata e thua ne duam zgjedhje. Po do të dakord, normal që ata duan zgjedhje. Po nëse nuk shkojmë deri në qershor të 2021-shit, nëse vihet në jetë plani i presidentit për të shpërndar parlamentin. Po presidenti në radhë parë, presidenti mund të bëjë një dekret, siç bëri dekretin e datës 13 tetor, që nuk e besoi asnjëri. Dhe ndërkohë që parlamenti funksionon mbas kushtetutës, parlamenti gjykohet nga veprimtaritë e tij dhe vendimarrja që ata merr nga gjykata kushtetuese, shqyr zotit, po kemi një gjykatë kushtetuese shumë shpejt, që dhe ky është një konflikt që i krijon konfliktet e tjera, pra krijimi i kësaj gjykate kushtetuese, e cila do të marrë vendimarrje të caktuara për sa i përket çfarë veprimesh kanë marrë forcat politike, parlamenti apo dekretet presidenciale, se gjykata kushtetuese nuk gjykon nëse programi jonë elektoral është më i mirë apo vendimarrjet tona, çfarë kemi votuar në parlament, çfarë ligjesh kemi kaluar në parlament, gjykohen gjykatë kushtetuese. Dhe çfarë dekretesh nxjerr presidenti, gjykohen gjykatë kushtetuese. Dhe a jepet e drejta një institucioni si presidenti i Republikës të shpërndajë mazhorancën, pse mendon presidenti si me një ndjesi opozitare? Se nuk kanë ndjekur procedurat. Për çfarë? Në listimin e kandidatëve. Dhe në njohjen e të gjitha institucioneve. Është gjykata e cila detyrën e parë të paktën të shprehur botërisht nga forcat politike, nga ndërkombëtarët, nga të gjitha aleatët e Shqipërisë, nga gjithë ata të cilët e quajnë procesin e integrimit të Shqipërisë një detyrë shumë të rëndësishme për të pasur Shqipërinë në një hartë europiane tashmë, kanë gjykimin e gjykatës kushtetuese për dekretet e presidentit për zgjedhjet lokale. Pra, në këtë kuadër ka një konflikt të drejt për drejt interesi, të cilën do duhet që të mënjanohet ky debati për procedura, dakord, unë jam shumë dakord dhe për ato. Dhe në rezolutën që ne miratuam në përgjykimin e mazhorancës, veprimi presidencial për këto numërimin e antarëve ose kandidatura për gjykatën e lartë është një veprim antikushtetues, jo i drejtë, dhe për këtë gjykata kushtetuese do të shprehet. Pra, them që më tepër sa kaq, prandaj them që shumë e vlefshme është debati për të mbyllur reformën zgjedhore, për të plotësuar një nga një kushtet e Bundestagut, meqense ato i morëm si kushte bazë, por që janë në vetvete reforma që i shërbejnë Shqipërisë dhe që i duhen realitetit shqiptar, për të ndryshuar pak nga kjo zallamahia dhe kjo situata që askush nuk kupton çfarë dhe se përse. Prandaj them që është shumë mirë që edhe ky debati në televizionin tuaj dhe në gjithë televizionet e tjera të jetë shumë më tepër i fokusuar te problemet, hallet, shqetësimet, që dhe ky është hall, por nuk mund të shndrohet një raport ndërmjet presidencës dhe gjykatës kushtetuese në çdo televizion, në çdo ekran. E shihni si konflikt të presidentit dhe të KED-s apo të presidentit dhe majorancës qeverisë? E shikoj si një konflikt që inshallah nuk shndrohet në një konflikt si ato protestat e maj qershorit të vitit 2019, që na ulën numrin e turistëve. Vetëm këtë mera kam, se mos krijohet një ndjesi që po çfarë do ndodhi në Shqipëri, se për të tjerat pastaj situata nuk besoj se edhe njerëzit i marrin shumë konsiderate dhe ju e keni për audiencë, po nuk besoj se ka shumë që e ndjekin këtë debat dhe e kuptojnë këtë debat. Sepse është debat që në botën qytetëruar zgjidhet në gjykatën kushtetuese dhe gjykata kushtetuese është fundi i vendimarrjes, është shkalla më e lartë. Prandaj them që a mund të ishin koordinuar institucionet në këtë rast, zoti Klosi, nëse të kishte një koordinim më të kujdesshëm mes KED-s, presidencës dhe kuvendit, do të ishte shmangur e gjithë kjo betejë edhe publike, siç e thoni? Po koordinimi bëhet ndërmjet dy njerëzve që duan të koordinohen, ose me dy institucione, me dy fenomene. Koordinimi nuk bëhet ndërmjet dy drejtave të gjitha. Ne jemi në drejta të gjitha, pra gjithë secili në drejtim të vet. Ndërkohë që ne kemi një shqetësim për gjykatën kushtetuese, propozimi vjen që hajde shpërbëjmë parlamentin, që të rrëzohet edhe një herë e gjithë çfarë është bërë për ngritjen e institucioneve të drejtësisë në vend. Hajde shpërbëjmë parlamentin që të shtyhet ngritja e gjykatës kushtetuese. Depozitojmë padi ndaj zotit Vorani, që pritet në orën 14:30. Po dakord, ato janë gjitha procese që mund të ndodhin, por këto problemet e mëdha që sa herë që afrohemi drejt diçka që ka të bëjë me reformën drejtësi, edhe me vlerësimin e atyre çfarë politika bën mbi këtë vend dhe në këtë vend çfarë ka bërë dhe çfarë mund të bëj,
Gjithmonë dalin këto propozimet janë in extremis, që duket o bo çdo ndodhe dhe ju thoni të ketë një koordinim. Tash koordinohen gjërat që shkojnë në një linjë të caktuar, nuk koordinohen drejtat e gjitha. Ndalemi pak tek shtëpia juaj. Le ta quajmë duke qenë se vëmendja përgjatë këtyre ditëve është ndalur tek politika, tek gjithë debati, konflikti majorancë. President është harruar apo është e kaluar fakti që në kuvend po diskutohet projekt buxheti i vitit të ardhshëm, i cili duket se ndjeshëm paktën për disa institucione nuk është parë me entuziazëm të madh. Sa e kënaqur është ministria që ju drejtoni për atë çka akordohet për turizmin dhe mjedisin në vitin e ardhshëm? Po, çdo ministër mjedisi sidomos në botë, besoj edhe ministri Japonisë, i Amerikës, i Gjermanisë, ankohet për buxhetin. Sot shifrat që duhet të investohen për të mbrojtur mjedisin, për të mbrojtur natyrën, për gjithë to problematikat e mëdha mjedisore që kanë të bëjnë me ndryshimet klimatike, me ngrohjen globale, me efekte në serë, pra me efekte të cilat dëmtojnë natyrën, kërkojnë investime të jashtëzakonshme. Por për sa i përket Ministrisë Turizmit dhe Mjedisit, ndihem shumë mirë që besoj ju e keni ndjerë, sepse jeni një ndjekëse shumë e rregullt të politikës, por edhe debatit për sa i përket politikave shtetërore, që kanë të bëjnë me turizmin, pothuajse të gjithë flasin për turizmin, dhe kjo është një arritje shumë e madhe. Investimet mëdha do ndodhin në infrastrukturë, qoftë nga Ministria e Infrastrukturës, që nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, po ashtu investimi do ndodhin në kuadër të pastrimit depurimit urave të zeza dhe investime në ujësjellës kanalizime. Të mëdha që po ndodhin në buxhetin e vitit 2020, investimet të vërteta nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit për ringritjen e destinacioneve turistike si Gjirokastra, Përmeti, Saranda, Vlora, Berati, Shkodra, Kruja, Lezhë, janë investime të vërteta të cilat do ta ndrojnë shumë situatën për sa i përket turizmit dhe mjedisit në vendin tonë. A ka probleme? Ka shumë probleme, sidomos probleme të trajtimit të mbetjeve urbane në vendin tonë, e cili ngelet një gangren në realitetin publik shqiptar. E them në realitetin publik sepse ne flasim për shifra turistësh dhe sot besoj ka arritur në shifrën 6 milion turistë huaj që kanë hyrë në Shqipëri, që janë të paktën 100.000 më shumë se sa viti i kaluar dhe që besoj deri në fund vitit do shkojmë te 6.3-6.4, pra një rritje me mbi pothuajse 10% e turistëve që kanë hyrë në Shqipëri me pasaportat tuaja në vitin 2019, pra që është një rritje e konsiderueshme, për këtë flitet pak, megjithatë ndihet shumë, se mund të themi që është nga ato sektor të ekonomisë së vendit që është progresiv, ka i rritje të shpejt, ka i rritje të qëndrueshme, edhe i rritje që ndikon jo një zë buxhetor, po ndikon mira familje që merren me këtë biznes. Ajo që ne duam bëjmë për vitin e ardhshëm janë politika të reja në dy drejtime, në luftën kundër plastikës e ndotjes mjedisore, dhe për këtë jemi në një sinkron shumë të madh me të gjithë partnerët ndërkombëtarë dhe them dhe me shoqërinë shqiptare në luftën tonë për reduktimin e qesëve plastike. Dhe në fushën e turizmit, zgjerimin e turizmit në 12 muaj të vitit, por edhe hapjen e turizmit në detar, turizmit marinës, turizmin blu, i cili për hir të vërtetë është pothuajse inekzistent në vendin tonë. Dhe ndalemi tek mjedisi, delegacioni BE-s-u është angazhuar në një fushat kundër plastikës, sikurse ju e përmendët veçanërisht që prej 2018-s jemi në fushat kundër qeseve. Madje u tha nga kryeministri se kishte një plan për ndalimin e importit të gjitha atyre materialeve të cilat nuk riciklohen, megjithatë betejë nuk është fituar ende. Çfarë problemesh ka? Në 1 qershor të vitit 2020, në ditën ndërkombëtare e trimit, ne kemi deklaruar si ministri, tani jemi në dakordsinë me komunitetin e biznesit, me shoqërinë, me strukturat administrative po ashtu, që të jenë një vendimarrje e fundme që 1 qershor 2020 të shtojë ditën pa qese plastike në Shqipëri. Është një element lufta kundër plastikës që ndodh sot në gjithë botën e qytetëruar, në kudo flitet për mjedisin, për plastikën, për efektet negative që vijnë nga plastika në vendin tonë. Ne po punojmë fort që kjo gjë të ndodhi edhe do të jetë një lëvizje që ta bëjë Shqipërinë të parin vend evropian pa qese plastike mbajtëse, që është një nga ato veprime që bëhet edhe për të ndikuar aq sa mund ndikojë Shqipëria në gjithë të problematikën globale të mjedisit, me paçka se ne jemi vend i vogël, por ndikon drejt për drejt në dy gjëra. Në parën për të qenë një Shqipëri e pastër, është një fenomen i cili rëndom na paraqet si të papastër, jo si të ndotur qeset plastike, kudo i gjen qeset plastike të hedhura aty këtu. Dhe e dyta që është po aq e rëndësishme, është pra, si thua, një fushat e ngritur mbi qeset plastike, ose që synon këtë element që na dëmton, por që ngre shumë më tepër edukimin mjedisor në vendin tonë.
Zgjidhja, si e tha dhe ju, problematika që ne duhet të bëjmë me vendimarrje qeveritare, me vendimarrje administrative, për të reduktuar qizë plastike, është një. Por ajo që duhet jetë më e shumta dhe që e zgjidh problemin, është opinioni qytetar që refuzon përdorimin e qizë plastike. Për ndryshe, gjithë procesi është proces i cili ngelet në debatin, edhe këtu ju falenderoj shumë edhe Komisionin Evropian, edhe vetë ambasadorin Soreka, por edhe gjithë pothuajse ambasadorët përfaqësues të Bashkimit Evropian që janë pjesë e kësaj fushate. Do të shohim cila do të jetë përqasja edhe deri në qershor të vitit të ardhshëm. Faleminderit zoti Klosi që ishit me mua në studio. Faleminderit ju. Nice. E do të ndalemi këtu, shikues nderuar, ka publicitet, rikthehemi më njëherë me të tjera zhvillime të ditës. Rikthehemi sërish bashkë. Ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian diskutojnë sot mbi propozimin e Francës për reformimin e procesit të zgjerimit. Brukseli është skeptik, ndërsa Gjermania kërkon që propozimi të mos ketë ndikim tek çelja e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Propozimi jo zyrtar i Francës për reformimin e procesit të zgjerimit diskutohet të martë në takimin e ministrave të jashtëm në Bruksel. Në një dokument jo formal prej 6 faqesh, qeveria Emmanuel Macron sugjeron që 35 kapituj të antarësimit të zëvendësohen me 7 etapa. Për të kaluar nga njëra etapë në tjetrën vendi kandidat, do duhet të plotësoj një grup kushtesh, ndër të cilat për shembull i pari është implementimi i ligjeve për ambientin dhe ndër të fundit është integrimi ekonomik. Nëse një nga këto etapa do të përmbyllet me sukses, BE do t'i ofrojë vendit përkatës qasjen e institucionet relevante, por nëse qeveria e një vendi kandidat shënon në regres, Brukseli mund të kthejë procesin në fazën fillestare. Në një reagim për Deutsche Wellen, Ministria e Jashtme Gjermane komenton mbi propozimet franceze. I njohim sugjerimet e qeverisë franceze për reformën e zgjerimit të Bashkimit Evropian. Ne jemi të hapur për të diskutuar për përmirësimin e procedurave të zgjerimit, për sa kohë që kjo nuk vonon çeljen e negociatave me Shqipërinë dhe me Maqedoninë e Veriut. Bashkimi Evropian tani duhet të mbajë fjalën e tij sepse kushtet për fillimin e negociatave janë përmbushur. Dušan Relić, drejtori i zyrës së Brukselit në Fondacionin Gjerman të Shkencës dhe Politikës, beson se dokumenti i Francës është një përpjekje për të minimizuar dëmet e shkaktuara nga refuzimi për të dhënë dritën e gjelbër ndaj Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë. Natyrisht, Parisi është i befasuar nga kritikat e ashpra për frenimin e procesit të zgjerimit. Kritikat erdhën nga të gjitha anët dhe shumica e tyre e quajtën gabim katastrofik. Diplomatët e BE-s kanë reaguar pjesërisht ashpër, thot Deutsche Welle, duke vënë në pikpyetje vullnetin e francezëve për të pranuar vende të tjera në BE. Përveç kësaj, në dokumentin francez kërkohet jo vetëm reformimi i procesit të antarësimit, por i të gjithë Bashkimit Evropian. Kjo sipas tyre tregon se francezët nuk e kanë shumë seriozisht me Ballkanin. Referuar propozimit francez për një formulë të re për integrimin e Ballkanit Perëndimor, ministra e jashtme suedeze Ann Linde deklaroi se propozimi ka ardhur dhe ai do të analizohet me kujdes. Ajo shpreh se janë të gatshëm të shërtojnë propozimet e reja kur vjen fjala tek integrimi. Nga krau tjetër për ministrin Gencakaj, propozimi është ende në fazë fillestare, por sipas tij e rëndësishme është që procesi i zgjerimit të mos zëvendësohet me asnjë alternativë tjetër. Propozimi nga Franca erdhi të premten dhe ne nuk e kemi analizuar akoma, por është e rëndësishme për të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor dhe të Bashkimit Evropian. Ne jemi të përgatitur për të studiuar një mënyrë të re kur vjen puna te diskutimi për antarësimin e i shohim me interes të madh dhe do të fillojmë diskutimet brenda Bashkimit Evropian për këtë. Shqipëria kërkon që procesi i zgjerimit të mos zëvendësohet me asnjë alternativë tjetër dhe natyrisht ne mirëpresim një metodologji që do ta bëjë një proces do t'i kontribuojë më tepër transformimit të vendit tonë, por që kjo natyrisht duhet të garantojë edhe antarësimin e Shqipërisë në familjen evropiane sipas meritave të saj dhe bazuar mbi një proces të qartë. Zhvendosemi sërish tek tryeza për reformën zgjedhore, është Ivi Kaso në këto momente. I rëndësishëm i cili kërkon vëmendje të veçantë dhe kontribut të gjitha palëve. Dhe me këtë vëmendje jemi përgjigj pozitivisht ftesës, kemi marrë pjesë sot, ku kemi shpalosur platformën, një pjesë e mirë e cilës është bërë publike dhe në eventet të tjera. I referohem platformës opozitës bashkuar për të çliruar zgjedhjet, e cila përmbante disa propozime konkrete që lidheshin me financimin, propozime të cilat janë detajuar edhe në nivel teknik në tryezën e sotme dhe që së shpejti nga ekspertë e opozitës bashkuar në konkluzion të punës së komisioneve
të cilat mblidhen me një frekuencë për të admiruar në selin e Partisë Demokratike, do të materializohen me një draft konkret, i cili do të shpërndahet në rast parë me publikun, nga i cili presim të marrim vlerësimet dhe sugjerimet, dhe së dyti nga të gjithë aktorët e interesuar vërtet për të dhënë zgjidhjet vërteta për sa i përket reformës zgjedhore. Kanë pasur rezerva ata për financim nga shteti në përgjithësi? Atëherë mund të them që ekspertët ndërkombëtar kanë ilustruar këndvështrimet e tyre lidhur me problematikat ose me pikat e dobta të cilat që lidheshin me financimin e partive, të cilat do të kërkonin vëmendje të veçantë nga reforma dhe duhet të adresoheshin. Dhe në gjitha prezantimet e tyre, si përpara fjalës tonë, pra para shpalosjes propozimit tonë, ashtu dhe në përgjigjet dhe në komentim edhe të fjalës tonë, nuk ka patur asnjë mbyllje të tyre për sa i përket propozimit tonë për financimin 100% publik dhe kriminalizimin e financimeve private. Pra nuk kanë shprehur ekspertët në vetvete ndonjë rezervë për të, sigurisht i takon klasë politike në Shqipëri që të vendosë nëse është momenti i përshtatshëm dhe nëse ky propozim mund të implementohet dhe në praktik për të mos ngelur thjesht një reformë në letër, si për fat keq ka ngelur herë tjera, por për të dizenjuar dhe për të aprovuar mekanizma efikas të cilët të mund të implementohen që të nesme në praktik. Ka filozofia kërkon një sistem mix, jo sistem 100% shtetëror, siç e keni kërkuar ju. Atëherë është një diskutim edhe i brendshëm që kemi patur në kuadër të diskutimeve brenda opozitës, edhe është edhe një qëndrim që neve kemi shprehur sot në tryez, që e rëndësishme është që financimi të kufizohet, financimi dhe të rregullohet dhe të monitorohet. Sigurisht propozimi jon për 100% financim publik dhe kriminalizimin e financimit privat është një propozim drastik, i cili kërkon nga ana tjetër dhe rritjen e kapaciteteve dhe të mekanizmave monitorues të institucioneve ligjzbatues dhe rritjen e performancës tyre. Prandaj, në këtë kuadër, për të ardhur ndesh edhe sensibilitetit shprehur dhe nga aleatët tanë brenda koalicionit, neve jemi shprehur të gatshëm që të diskutojmë edhe formulat të tjera të ndryshme financimi, por për sa kohë qëllimi është të shkohet drejt financimit 100% publik dhe qëllimi imediat, pra i materializuar në ndryshimet e tanishme të reformës, është për t'i vënë një kufi të qartë shpenzimeve zgjedhore, për uljen e nivelit të shpenzimeve zgjedhore në përgjithësi dhe për futjen e nocionit që në asnjëherë, në asnjë rast dhe në asnjë rrethant, financimi privat nuk duhet të kalojë financimin shtetëror për atë që partitë marrin nga buxheti i shtetit. Po qëndrimi i majorancës cili ka qenë referuar propozimin tuaj? Duhet të them që majoranca nuk është se ka shprehur në një qëndrim të qartë lidhur me propozimin ton. Fjala e mbajtur nga përfaqësuesja e majorancës, pasi bashkëdrejtuesi i Komisionit të Reformës Zgjedhore, zoti Gjiknuri, në disa ndërhyrje të tij mori një distancë të qartë pra nga drafti i paraqitur nga ekspertët e komisionit, duke konsideruar atë si draft të ekspertëve, i cili jo detyrimisht reflekton dhe qëndrimin e Partisë Socialiste, prandaj qëndrimin e Partisë Socialiste e prisnim nga përfaqësuesja zonja Gjulameti, nuk e prekën në propozimet e tyre çështjen e financimit, pra nëse duhet ishte tërësisht publik, tërësisht privat ose miks, dhe nuk pati ndonjë reagim të paktën negativ ndaj propozimit ton. Sigurisht fjalën e morën të gjitha palët, pati pyetje, diskutime dhe komente, më së shumti nga ekspertët ndërkombëtarë dhe nga shoqëria civile, por unë personalisht nuk vrejta as nga përfaqësuesit e Partisë Socialiste ndonjë mbyllje të paktën në këtë fazë, domethënë, të diskutimeve ndaj propozimit tonë. Zoti Kaso, ka folur sot zoti Basha për zgjedhjet e parakoshme, do ishit gatshëm të hynet në zgjedhjet parakoshme edhe me këtë reformë zgjedhore që është aktualisht? Zoti Basha ka folur, me sa jam ndjeni, pasi nuk është se e kam ndjekur live, por me sa jam informuar, ka folur për zgjedhjet parakoshme dhe është një qëndrim i konsoliduar i opozitës bashkuar, i thënë nga zoti Basha dhe të tjerë lider të opozitës bashkuar që opozita është e gatshme të përballet në proces zgjedhor duke filluar që nesër. Sigurisht reforma zgjedhore nuk mbaron nesër. Dhe fakti i gatishmërisë tonë për të përballur në çdo kohë që zgjedhjet do të ketë mundësisht që nesër, tregon që opozita i ka gjitha mjetet, mekanizmat, ka përfunduar procesin e riorganizimit të saj dhe mbi të gjitha ka besimin e qytetarëve dhe entuziazmin e nevojshëm për të fituar këto zgjedhje të parakoshme që nesër. A mund të përfundojë reforma zgjedhore deri në fund të dhjetorit? Mund të përmbyllet zoti Kaso? Të jeni të bindur që opozita e bashkuar me anë të ekspertëve të saj, por edhe në nivelet më të larta të saj, pra në kolegjin e drejtuesve të opozitës bashkuar, do të bëjë ç'është e mundur që propozimet e saj të
detajuara në nivelin e duhur, madje edhe të draftuara, të jenë në dispozicion të publikut, në dispozicion të shoqërisë civile, në dispozicion të partnerëve ndërkombëtar, por edhe të palëve të tjera të interesuar për një reformë zgjedhore, në një moment sa më të parë të mundshëm. Ne synojmë që ta përfundojmë punën tonë edhe përpara përfundimit të punës zyrtare, le të themi, të afatit zyrtar të punës Komisionit të Reformës Zgjedhore. Prandaj zgjidhjet dhe propozimet tona do të jenë një orë më parë gati në tryezën e gjithë secilit që është i interesuar për të bërë reformë zgjedhore të vërtetë. Më pas hapat e tjerë të miratimit formal në cilat duhet të kalojë reforma dalin te mundësive tona dhe nuk mund të parashikohen në këtë moment. Faleminderit juve. Ishte Ivi Kaso, sekretar për reformën zgjedhore në Partinë Demokratike. Është diskutuar edhe drafti paraprak për financimin e partive i Partisë Demokratike që pritet publikohet brenda javës së ardhshme, i cili parashikon financim 100% nga buxheti i shtetit për partitë, të kufizojmë shpenzimet zgjedhore, ka qenë një nga pikat kyçe të propozimeve të Partisë Demokratike, dhe të mos lejojmë që financimet private të tejkalojnë ato të shpenzimeve nga buxheti i shtetit. Ishte Ivi Kaso në këtë dalje për mediat nga tryeza e dytë e organizuar për reformën zgjedhore nga OSBE. Ne do të mbetemi tek të tjera zhvillime të ditës. ISIS pori ngrihet, paralajmërimi frikshëm vjen nga shefi i shërbimeve sekrete të Irakut. Ai tha për CNN se krerët e ISIS janë strehuar në Turqi dhe se grupi po kërcënon të lirojë 10 mijëra luftëtar nga kampet siriane. Të fshehur mes atyre që i largohen luftës, liderët e të ashtu quajturit Shteti Islamik kanë gjetur strehim në Turqi. Të pajisur me miliona dollar dhe të udhëhequr nga ndjenja e hakmarrjes, ata po planifikojnë ratisje masive nga burgu për të ringritur rrjetin e terrorit. Paralajmërimet e forta vijnë nga kreu veterani i inteligjencës ushtarake në Irak në një intervistë ekskluzive për CNN. Këta element të cilët gjenden aktualisht në Turqi po luajnë një rol kyç në përpjekjet për rekrutimin e luftëtarëve apo terroristëve. Udhëheqës të nivelit të lartë kanë shkuar në Gaziantep të Turqisë. Ata janë figura kyçe të grupit, të cilët kanë në duar shumë para e madje edhe investime në Turqi. Generali thotë se u kishte dorëzuar autoriteteve turke një dosje të 9 liderëve të ISIS. CNN e pa dosjen, por nuk u lejua ta filmojë atë. Pa urdhër arrestet irakiane për 2 persona të konsideruar si ekspert bombash e të kërkuar për terrorizëm dhe vrasje në mas. Të dy ata janë arratisur drejt Turqisë dhe përfaqësojnë një rrezik të madh në lindjen e mesme dhe për perëndimin. Iraku gjurmoi dhe sulmoi ish-udhëheqësin e ISIS Abu Bakr al-Baghdadi, duke e detyruar atë të zhvendosej nga Iraku drejt Sirisë, ku edhe u vra në muajin tetor. Por generali paralajmëroi se kërcënimi i Shtetit Islamik mbetej i lartë. Rreth 10.000 luftëtar të pretenduar mbahen në burgjet e mbikëqyrura nga forcat demokratike siriane, se sa gjatë do të mund të mbahen në kontroll është e paqartë, pasi ofensiva e fundit e Turqisë në zonë dobësoi pozitat e kurdëve. Mendojmë se prioritet imediat i ISIS është nisja e një operacioni të quajtur të thyejmë gardhet për sulmimin e burgjeve dhe lirimin e terroristëve. Sipas vendit ku fillimisht lindi ISIS, grupi i ka edhe parat edhe vullnetin për të rilindur. Donald Trump përmbys politikën 40 vjeçare të Shteteve të Bashkuara dhe nuk i konsideron më si të palishme kolonitë e shtetit izraelit në Cisjordani. Vendimi ekzalton Izraelin dhe zemëron Palestinën. Është një lëvizje që vë në diskutim 40 vite politik të jashtme dhe lë peng mundësinë e paqes mes Izraelit dhe Palestinës. Administrata e presidentit amerikan Donald Trump deklaroi të hënën se nuk i konsideron më të palishme kolonitë e shtetit hebraik në Cisjordani. Kolonitë izraelite në bregun perëndimor nuk përbëjnë shkelje të ligjit ndërkombëtar. Administrata Trump përmbys qasjen e administratës Obama lidhur me kolonitë izraelite. Pompeo tha se i takon izraelitëve dhe palestinezëve të negociojnë statusin e bregut perëndimor. Njoftimi egzaltoi numri 1 të Tel Avivit, Benjamin Netanyahu. Populli i Izraelit, kjo është një ditë historike dhe një tjetër arritje e madhe e politikës sonë. Pasi presidenti Trump njohu Jeruzalemin si kryeqytet të Izraelit, administrata Trump i dha fund gënjeshtrave se kolonitë janë të palishme. Por ndërsa Izraeli është në fest, Palestina turfullon.
Kolonitë izraelite në territoret e pushtuara palestineze, përfshirë Jeruzalemin lindor, janë jo vetëm të paligjshme, por përbëjnë gjithashtu krim lufte. Deklaratat e sekretarit të shtetit Mike Pompeo duhen dënuar në mënyrë kategorike. Vendimi rrezikon stabilitetin, sigurinë dhe të paqen ndërkombëtare. Kolonitë janë komunitetet të ngritura nga Izraeli në tokat të pushtuara gjatë luftës së vitit 1967 në lindjen e mesme. Ato kanë qenë prej kohësh burim konflikti mes Izraelit, komunitetit ndërkombëtar dhe palestinezëve. Bashkimi Evropian kritikon vendimin e administratës amerikane që i cilësoj të lishme vendbanimet izraelite në territorin e Palestinës. Profesuesja e lartë për politikë të jashtme Federica Mogherini publikoi një deklaratë në të cilën konfirmon qëndrimin e pandryshuar të Brukselit. I gjithë aktiviteti me vendbanimet është i palishëm në bazë të ligjit ndërkombëtar dhe shkatron mundësinë e zgjidhjes me dy shtete, si dhe perspektivën për një paqe të qëndrueshme, shkruan Mogherini. Vendimi i Shteteve të Bashkuara është dënuar edhe nga Turqia. Ministri i Jashtëm Mevlut Çavuşoğlu tha se asnjë shtet nuk duhet të jetë mbi ligjin ndërkombëtar. Ai bëri thirrje vendeve të tjera që të mos njohin vendimin e administratës amerikane. Zvicra dhe Danimarka janë skuadrat e radhës që vendosën emrin në finalet e kampionatit evropian. Përfaqësuesja helvete shkatroi 6-1 Gibraltarin, ndërsa kalimi mëtej ishte thuajse i sigurt. Danimarka është skuadra tjetër e këtij grupi që u kualifikua, ndërsa i mjeftoi barazimi 1-1 ndaj Irlandës, rivales tjetër të drejtë për drejtë. Kualifikueset u shoqëruan me një lumë golash, ku mbi të gjitha spikat e rezultati italisë. Djemtë Roberto Mancinit e egzagjerua në Palermo duke shënuar plot 9 gola në portën e Armenisë. Takimi përfundoi 9-1, ndërsa Immobile dhe Zaniolo, krahas shënuesve të tjerë, shijuan nga 2 gola. Golade edhe për Spanjën që mposhti 5-0 Rumaninë. Greqia mundi 2-1 Finlandën e kualifikuar, ndërsa në ndeshjet e tjera nuk pati surpriza me pretendentët që arritën të fitonin. Italia fluturon drejt finaleve të Euro 2020 me një kualifikim perfekt, 10 fitore në 10 ndeshje. Jo vetëm kaq, pasi skuadra e Roberto Mancini do të mbahet mend gjatë, pasi ka vendosur edhe 9 rekorde historike në këto kualifikuese, duke e barazuar arritjet legjendare të ish trajnerëve si Pokso apo Arrigo Sacchi. 11 fitore radhazi për një trajner të vetëm nuk arrieshin që prej vitit 1938 me ish teknikun e Interit Vittorio Pozzo. Rekord fitoresh radhazi në një grup eliminatoresh, rekordi pathyeshmërisë në grup. Numër rekord fitoresh në një vit kalendarik ishin disa prej tyre. Italia ndërkohë nuk shënonte 9 gola në një ndeshje të vetme prej gati një shekulli. Italia ndërkohë nuk shënonte 9 gola pikërisht prej gati një shekulli. Dhe ne kemi ardhur këtu në fund të ditarit të orës 13, si gjithnjë ju kujtoj se për zhvillimet e ditës mund të na ndiqni edhe në faqen tonë të internetit adysjen.com, sikurse mund të informoheni edhe duke klikuar në rrjetet tona sociale. Pas pak do të jeni me A2 sot dhe kolegun Erion Dushi bashkë ndajemi këtu. Shikim të këndshëm.